Gjykata e Tiranës la në masën e sigurisë arrest në burg zërfiksin e bashkisë të Tiranës, Dritçim Harka, i cili do të hetohet në qeli për akuzën e trafikut të narkotikve. Harka, i cili ndër të tjera rezulton të jetë edhe pjesë e listës së famshme të patronazhistëve të Partisë Socialiste dhe që sigurohej për votat e qytetarëve, rezulton të ketë qenë në drejtimin e një rrjeti të trafikut të narkotikve në Zvicër dhe Gjermani. Grupi ka vepruar në transportimin e lëndës narkotike që prej vitit 2015, ndërsa hetimet për rastin janë nisur nga Zvicra, e cila ka kërkuar ndihmën e autoriteteve në Tiranë për identifikimin e personit, i cili me anë të telefonit drejtonte linjën e trafikut. Emri Ndriçim Harkës është bërë i ditur me pseudonimin e tij si Çimi, nga një tjetër shtetas shqiptar i arrestuar në Zvicër, i kapur në një operacion në kufi me Gjermaninë me 3 kg kokainë. Sipas hetimeve, personat rekrutoheshin në Shqipëri dhe Zvicër për të bërë transportin e lëndës narkotike, ndërsa merrnin nga 3000 euro për një transport. Përballë hetuesve, Harka ka mohuar implikimin në rastin e trafikut, duke pretenduar se është i pafajshëm.